Me firmosin e këtij dokumenti në Tepelen, rrjedhja e lumit Vjosa, me 12.727 hektarë së bashku me tre degët, Lumindrinë, Bënsh dhe Shushic, vuloset park kombëtar, çka do të thotë se nuk do të lejohet asnjë lloj ndërtimi që cënon shtratin e saj. Sot ne mbrojm përgjithmonë lumin e fundit të egër të Evropës. Kryeministri Edi Rama nuk la pa thumbuar edhe të gjithë europianët që u bën pjesë e fushatës për mbrojtjen e lumit Vjosa. Për ta drejtuar këtu, patëm shumë europianë që pasi i kthyen tigrat e natyrës tyre në mace, shtëpiake, u turën drejt nesh që të mos guxojmë të zbusim tigrin tonë. Kreu i ekzekutivit tha se deri në 2030 synohet që sipërfaqja e mbrojtur në Shqipëri të shkojë 30% dhe për këtë ka nevojë për një reformë të re për menaxhimin e pyjeve. Objektivi ynë është që ta çojmë në 30% territorin e vendit tonë që është zonë e mbrojtur. Na duhet një tjetër reformë për menaxhimin e pyjeve. Për t'i kthyer pyjet në mirëqenie për të gjithë brezat. 80 milionë dollarët e parë që do të jepen për parkun e Vjosës do të shkojnë për një projekt masiv për kanalizimet e të gjitha bashkive që i përshkron lumi i Vjosës. Janë 80 milionë dollarë të para që do të vendosen në dispozicion një projekt masiv për kanalizimet në të gjitha këto bashki dhe për pastrimin e dhe përpunimin e ujrave të ndotura. Pjesë e kësaj shume do t'jen edhe mbështetjet për bizneset. Qeveria shqiptare ka nënshkruar një memoratorium mirëkuptimi me organizatën amerikane Patagonia me qëllim rritjen e shkallës së mbrojtjes së lumit të Vjosës. Njerëzit shpesh pyesin se çka ka një shoqat nga Kalifornia për mbrojtjen e një lumi këtu. E kemi nisur me një aktivist vite më parë që donte të mbronte një lum afër firmës sonë dhe sot ja ku jemi. Përdorëm çdo mjet dhe instrument për të mbrojtur botën natyrore. Natën e parë që ndenja në Shqipëri fjeta nën yje në brigjet e Vjosës. Ky është një vend aq i bukur sa asnjë vend tjetër në botë, dhe Vjosa, degët dhe gjithë ky ekosistem është i rëndësishëm për të mbrojtur. Nisja e ndërtimit të disa heceve në lumin e Vjosës alarmoi shumë ambientalistë ndërkombëtar, të cilët nisën një fushat. Zë i fuqishëm kanë qenë edhe aktori i njohur Leonardo DiCaprio, i cili udhëhoqi fushatën për mbrojtjen e Vjosës dhe disa herë kërkoi qeverisë ta shpallte park kombëtar.